Përshëndetje shikues të emisionit Startup dhe mirë se po takohemi së bashku. Pse produktet vendore po shiten me çmime më të shtrenjta se sa ato të importit? Kjo pyetje padyshim ka ardhur nga 90% qytetarëve të cilët tash e sa kohë apo themi her pas her ja bëjnë njëri tjetrit, por sikurse asnjëherë s'kemi arritur të marrim një përgjigje konkrete se cili është realiteti i kësaj në tregun ton. Besoj sonte nga të ftuarit në studio do të arrim të kuptojmë realitetin e çmimeve të importit dhe atyre të prodhimeve vendore. Për këtë temë në studio sonte kemi zotin Gani Durmishin nga Shoqata e Industrisë së Qumshit të Kosovës. Mirë se erdhe zoti Durmishi. Mirë se jeta famë profesor. Me ne sonte është edhe Burim Piraj, drejtor ekzekutiv i kompanisë Meka Halal Food. Mirë se erdhe zoti Piraj. Mirë se jeta. Kemi Liridon Kalanderin, drejtor ekzekutiv i kompanisë Liri. Mirë se erdhe. Mirë se jeta. Me ne sonte edhe është edhe Korab Hoxha, kryetar i rrjetit të shitjeve me pakicë. Mirë se erdhe zoti Hoxha. Mirë se jeta. Faleminderit që jeni sonte këtu. Thash besoj që do të arrim ta marrim një përgjigje rreth realitetit të tregut ton me tekste veçante prodhimeve vendore, se cila është e vërteta e gjithë kësaj, flas gjithmonë për çmime që janë aktualisht në tregun ton. Por para se të dalim të çmimet, më lejoni zoti Piraj t'ju pyes, ju tash e sa kohë po e mbani fushatën Besa 5, bojkotoni prodhimet serbe, si duket kjo ka pas një jehon të madhe në konsumimin apo blerjen e prodhimeve vendore. Jeni të kënaqur ju personalisht me rrjedhën e gjithë kësaj fushate? Po, jemi të kënaqur, nuk kemi prit se do të ndodhë ka shpet vendisimi qytetarve, pasi se kemi pas parasysh se kanë kaluar shumë vite që nga pas lufta, ka pas fushata paranesh, kanë zgjat shumë shkurt, ka pas ndryshim situatës, pas taj ka pas taks 100%, pas taksës kemi menduar se nuk do të shiten më produktet sërbe, ato prape vërshën tregun e Kosovës, dhe për ta ndryshuar mendësinë e popullatës, kemi menduar se duhet një kohë më gjatë. Mirë po ka desh zoti që qytetarët e kanë kuptuar mesazhin ton dhe kanë pa se më të vërtet është një thirrje shumë e shëndetshme për shoqërinë tonë, një thirrje shumë e mirë për shoqërinë tonë se ne edhe tani, jo vetëm gjatë luftës e tani, po i vuajmë pasojat e pushtetit sërb dhe sërbisë, kundrejt qytetarëve të Kosovës, ku më në fund me nxjerritëm edhe të liberalizohen vizat për qytetarët e Republikës Kosovës, me shrasta dhe i uroj qytetarët, këto kretë përshka këtë atyne obstrukcioneve që i bën vazhdimisht Serbia dhe ndalon Kosovën në zhvillimin ekonomik, ndalon në zgjerimin e njohjeve, në inkuadrimin në instancat internacionale, ndërkombëtare. Pra ndaj edhe ne si qytetarët Kosovës, edhe ne si grupi Besa 5, mendojmë se nuk e meritojnë spaku, nuk e meritojnë të blejnë produkte nga Serbia. Jo vetëm tani, po edhe kur të na njohë si qytet, ata nuk e meritojnë që ne si qytetarë pas tërë atyre vujtjeve me sheku që i kemi pas, po edhe viteve të fundit që i kanë përjetu, edhe tri tonë, nuk e meritojnë produkti sërbë me ushit në tregun e Kosovës. Edhe jemi të kënaqur në nivelin ku kam bëri fushata, po nuk do të ndalemi, ne po vazhdojmë fushatën dhe dita ditës po kemi edhe firma, markete është fjala ku po i eliminojnë produktet sërbe, po vazhdojnë t'i heqin dhe ne po i publikojmë në faqen tonë, në grupin tonë. Kemi edhe ditëve tani, dhe më tonë që ka kërkesa, endë kanë 4-5 produkte, po ne kemi vendosë që edhe kuri kanë 4-5 produkte që ju kanë ngellë sërbe, mos t'i publikojmë deri sa të mos të kinë asë një produkt nga Serbia. T'ju pës, e shifni ju efektin ndoshta edhe si prodhues, edhe si drejtues i fushatës Besa 5, efektin pozitiv që ka pasur? Unë efektin pozitiv nuk mund të them të produktet e mija për arsye se produktet e mija nuk interferojnë me ato të Serbisë. Nuk ka produkte të ngjashme, sikur produkte që i prodhon Meka, që i importohen nga Serbia. Mirë po se i përket kolegëve të mi të ndryshëm për produktet e tjera, shihet se ka pas rezultat dhe ka pas në ngritje, po ma shumë për ato mund të flasin edhe... Natyrisht që do t'i pysin edhe këta, po. Zoti Durmishi, cili ka qenë efektit të produktet e juja dhe të industrisë që përfaqësoni ju, kjo fusha që është mbajt tash e sa ku në vendin tonë? Thëmë të drejten që bukur moti në kanë bërë konkurencët, sidomos mas lufte, produktet sërbe, për shkak që shteti sërb ka qenë shumë ma i fort dhe gjithmonë ka anua të subvencionon produktet e veta dhe mos t'i këshyë fort qmimin, po të qetë në Kosovë se ka po këtu që edhe kontrolat fitosanitare, analizat e produkteve tyne, po kalojnë ma letë dhe normal që nuk kemi mujtë,
se ata i kanë mbulu me gjithë dokumentacionin për cjedhës të produkteve të veta, dhe e normal që shteti juën, pasi që e kanë mbulu me dokumenta, nuk ka mujtë me barikadue në atë mënyrë, e vetë mi agjon që tani e ka stëpu këtë trend, e kemi në përmes të thireve që i kanë bënë zati piraj me grupin e vetë, që shumica e produkteve sërbe nuk kanë njëkë për tregi dhe neve nga ka thonë hapsirë më shumë për produktet tona të ekspozohen për marketet tona dhe të jenë për dyqanet tona dhe të hajnë prodhimin tonë vendor për populli jonë. Liridan, për ju si ka ndiku kjo fushat? Po, shumë ka pas efekt pozitiv të gjitha produktet, sepse fabrika Liri do mon ka shumë produktet të njeta, produktet konditorike, cilat bin, do mon janë me shumë kove import nga Serbia. Te sempre në raport me konkurencën kemi rreth 70% kemi ngritje. Ngritje. Po. Sepse ka qenë shumë fushat e mirë, edhe nuk ka pas problem politik, siç u shpat për shembull taksa me 100% që i krejt bota u çuat edhe në kundra neve anikni. Po u vetësuan shqiptarët, domon Kosovar në këtë rast, me mos blerjen e prodhimeve të Serbisë, nikosisht u rrit konsumi, domon shitja e prodhimeve të vendit. Po, këra po të rjeti shqits dhe, pa të ndikim kjo me shqitjen e prodhimeve vendore, me kërkesen e konsumatorve? Paj, me faktin që shifra dhe me thonë të importit për rritë në kërshiv në treg, ka në farë dalimi shumë të malë, po pa dushim që po ka efekte të rinë dështë në rritje e prodhimeve, e shqitës prodhimeve vendore. Saksë shifra me të tregu se sa përqen ka në ramë i prodhimit e Serbisë nuk është që ka bo një analiz t'il, po gjithëse mas një kampanje ka shtë modë dhe me thonë ka impact. Edhe aty në varët për disa kategorive, për shumë ka kategori të cilat impakti është shumë i vogël, po ka kategori që impakti është më i madh i këtyne produkteve. Thash në fillim të emisionit do të flasim për çmimet e produkteve vendore, por para se të marrë një përgjigje nga ju natyrisht, unë paraprakisht kom realizu një intervist me qytetarë dhe do të shohim mendimin e tyre për produktet vendore dhe çmimin aktual që kanë ato në tregun vendor. Qa kënë më bërë? Së më bërë atë për neve. Gjdo shanë në shgri, tash më ngritin edhe këto shanë, na veç përdu të për cilë deshtës deshte, edhe me penzionet mashtëllat mirë, a kështu që shme kemë pas problem. Bile për na jesim pare shumë, së përdim që me bëbë këto. Pa dalimi zakonisht të tujat ju pak marë trajse tonat. Kështu që marë për marë, ma mirë me marë qëto tonat se tujat. Ma mirë është me të bashërbim, ty se me bashërbim një Gjermanit ose një Anglezit. Kështu që besoj që është ma mirë për prodhime tona. Prodhime vendore, kur ka, po, blim, kur s'ka nuk blim. Po, janë ngritë, qytata e ka bon, kur merë prej jashtë, kur importon, atër që shonështë. Po, që të diska dush me hongë, normal. Po, janë pak ma të shtrejnë tja, mirë po kualiteti është maj mirë. Prodhime dhe vendore, gjithmonë është kualiteti maj mirë. Është vendose, është bio, edhe preferal gjithme ma prodhime dhe vendore. O, jo, po, përbëdore, që jo që jam arat, huja, shki jam e s'mi prit. Po, kryesisht, janë në rang me prodhime që trektuën, në mëdhonë që vim për jashtët, gjë që nuk është e mirë, po ne përsëri mundohemi që t'ju japim për parësi prodhime vendore. Pa tjetër, në ato që kemi mundësi, normal, gjitha produktet është e pa mundshme një shpurt familjare, t'jenë prodhime vendore, po aqë sa është e mundshme, mundohemi. Alla jenë shumë t'larta. Po ja dolim diqysh, që me po? Nuk morëm që 10 djetë, në atë Serbis nuk morëm. Se djoli, ta shpishyri edhe më në flamura, dhe djoli më ka thonë 10 djetë i ko që nuk i morëm aty. I morëm vështë vendit. Që se gjojmë, rrim pa to heqë, ama nuk i morëm, në atë si përdurëm. Unë të këmë kaldu edhe njerë që mua dhe familia më ka hup në luft, kështu s'duat mjam një emnin. Normalisht këto vendore janë pak ma të shtrejta, nështë edhe që s'kanë depërtu hale jashtë vendit, për me pas një kosto se një qmim pak ma të lartë, po që mune me thonë që janë të arsyshme, për të risa nuk kanë arrit për mu importu shumë, mu eksportu kështë jashtë vendit, e shumë të arsyshme. Normalisht po, qmime absolutike.
Shumë larta, shumë larta po. Po, duhet pa tjetër, je të bëzgjeshëm e marat. Pam kështu anketën e qytetarëve të realizuar këtu në krye qytet mendimet e tyre rreth produkteve vendore përveç krahasimit që arritën të bënin për cilësinë e produktit vendor dhe natyrisht produktit të importuar ata biseduan edhe për çmimin. Zoti Durmishi, si e komentoni ju këtë? Cili është çmimi aktual i një produkti të industrisë që përfaqësoni ju në tregun tonë? A mendoni që është çmimi i lartë sikur se mendojnë qytetarët për standardin e jetës tonë? Është vërtet se çmimet janë të larta. Për gjepin e konsumatorit Kosovës, jo veç produkte që i përfajsojone të qumqit, po gjitha produkte në Kosovë, në krasim me tanat personale, që fara i marim këtu të kënin në Kosovë, janë të larta. Por nisë në për i vetë veti, por ne si përpunus të qumqit, që merë me produkte të qumqit, nuk kem qare, pa i shkletuje, se nuk marat shumë prej nesh. Ne jemë vetëm përpunus. Landa e parë, nuk është shkletuje, por landa e parë, qumqit shumë. Për me marë me gjithë një liter qumësht e ka një kosta, që duhet me majtë kafësht, duhet me majtë ushqimin, duhet me majtë aj punëtori që punën me to. Dere sa të na vjen e ungrit qmimi tine, pas taj, ungrit qmimi ambalajët. Ambalajët është plastik që e importojmë, se këtu nuk prodhohet kërkon në Kosovë. Gjithë ambalajët është, si kuna dhe ndërivatet me, që duhet për i prungë, edhe sahere që ti marëm ambalajën, nuk e marëm me qmimin e njëjtë. Sa është berës, berës ndërkomtare, cila nuk mbarët edhe fërët për njëve. Oshtë ngritë rrima, herën e kalume, 100%. Fati kemi dashë që këtë ngritin e dyhyt nuk nga ka prek njëve shumë në për biznise, se ka qenë pak me anivelizune, nuk kemi... Mendon ngritin e dyhyt nga data një prilë që ngritë 15%? Jo, kjo rritë, po ka qenë edhe një ngritje para kësaj që i patën bon kategorizimin 800 kW, 600 kW edhe më të tje, në për biznise nuk kanë dhe, kanë biznise dhe cire të nërgjistrune nuk kanë hargjua, po më dojnë kanë hargju, po nuk janë ngrit qmime për biznise. E ka subvencion një fa mënyre, po thëtë qeveria, me të pajtuemi. Por gjithat të tjera, pas tëj, onë fuqia pëntore, banë ne tek ne, nuk mund është me pas një pëntore me 300 euro, 400. Gjitha rrugat janë rritë, e tarë ku po grumbullonë gjitha e kosto, e shpenzime për një produkt, atërës të ja duhet me ngrit qmime, ja duhet me mbyllë vepimtarinë. Ta për me mujtën me mbyllëve për në tarinë, ne duhet me në këtë qmimin. Na pedim, deri që ta është produktet, po flasë produktet të qumështet. Jemi mundu me majtë një pashqë socialet të cilat, jemi mundu maksimum me dhonë që mësë me në këtë qmimet. Me fitime minimale, vetëm e vetëm, mësë të për shkakt popullit. Së në mendoj se tri prodhime strategjike jenë në vend në gjithë shtetë që ka. Oshë qumështi, oshë mishi dhe jenë drithnat. Që është shtetë që këto i ngritë apo si ka, ajë nuk është shtetë. Për edhe për të arsy kemi apelu disa herë në përtakime me ministrat për kazë dhe me kryministrat dhe me gjithë shtetin, që ju lutemi këto tri produkte të ironi si sytë e balit, duhet me ndihmu, me subvencionu, me smilon me ngritë, me hi nëse ka nevoj me hi e këtë vëshën, ne pas të e kur ngritë në gjithë këto të vëshëja, normal për ngritët. E reflektant të konsumatorës, e ne si biznise, veç a grumbullojmë të vëshën. Nuk kepë nga pe i veti. Por, ku për shkën këtë për grumbullojnë atina, plus, kena marketet të ndryshme, të cilat, ne kem një market që është Interexi, i merë 14% rabat. Dhe në shumë, a i automatikisht 14% të angrit qmimin e produktit. Pas të e tashtë edhe rritja rrimës për momentin, 15% e kusur, do të ndikoj kjo dhe në rritën e shumë produktit? Do të ndikoj. Oshte pa mundën, në gjithë levizjet në kostën e një produkti, na nuk kem qare, pe e prunë nivellizimin, ja do të më mbyllë. Se na i kem kreditat, për ditë në qëfar kredia, asë një biznes në Kosovë gati, nuk ka që s'ka një kredi. Dhe ta shka edhe kamatat e kredis, ku pëmbullohen gjitha ato për një vend, oshte pa mundën, na më mujtën, e kemi lu Sa përqen dhe keni kërkuar? Na kem 8% e kem për produktet finale të qumftit. Ishtë dhe ndërhyri, 25.000 qitat i longët. A të 18%. Në më thonë, kjo ka mujtë me jekë në për shtetë për rreth në eshë. Këto janë maksimumë 5% e ka dhe me 0. Produktet e qumftit janë me 0. Dhe janë me 5%, kurse tek ne me 18%.
Kështu që gjitha këto jemi munduar na takimet i bëna shpesh në shoqat, i mlidhëm gjitha bizneset që punojmë. Munduemi diskutojmë, por është e pa mundur. Sa keni shitje aktualisht të produkteve qumshtit në tregun e Kosovës? A ka kërkesa se shihet dëshira qytetarëve është natyrisht ta blejnë prodhimin vendor, se cilin nga ne e dëshiron këtë? A ka kërkesa në shitje të produkteve qumshtit? Shëh, në kapacitet instaluese kena 1 milion litra në ditje. 1 milion litra. 1 milion litra në ditje kemi industria e qumshtit në Kosovë, mund i përponen 1 milion litra në ditje prodhim. Nuk kemi lënë të parë, qumsht nuk ka. Ka nisë se qumshti ka qenë i shmim fillimisht, bukurit dëpt, e dyta pas të ngritë kostoja për një liter qumsht, e ushqimit kashve, kashtër, ngritëm, fuqia punëtore, gjitha ato dhe ata ngritën qmien. Por nuk është që në Kosovë konsumohet shumë bilmeti. Ma shumë konsumohet në Shqipëri, se sa që konsumohet në Kosovë. Për sa sajna, ne kemi ndërhyre të ndryshme në produkte të qumshtit që na vinë nga importet, edhe jemi dëshmime që na spedim që shpirë rrëk lapse, po ato pibin. Dhe... Nga ato përshitën më shumë, sepse se kanë një qmi më tullë. Konsumatorët do të një bogël, dhe aje lypë kua ma lirë. Ka një që lypë kua kualiteti dhe... Po në ashtë ta kualiteti nuk në regullë. Në ashtë ta është për plunit, për qumë shtë pluara. Jo, jo, nuk është qështë pluara. Me qenë konkurencës të e mune isha ditë, minani që ka bëhet. Po dhe industria qumshtit mund të bëjë një krahasim tek cilësia, natyrisht, sikur se ju që po e përmendni produktin tuaj. Po shumë të produktet tona, nëse bëjmë edhe krahasimi duhet bëhet i njëjtë. Krahasimi duhet bëhet te premium brandet. Për shembull, te Sempre, Sempre na kemi më lirë se tjetra 20%. Te llokumet jena 50% më lirë se konkurenca për shkupit e Evropës, nga Evropa, domthon fabrika e Evropa që thirret në Shkup, Maqedonia. 50% ai na malir, nuk po di qytetarët na çu po thojnë, prodhimet vendore janë më shtrejt. Thoni malir që nga fabrika juaj deri tek tregtari apo në market, te konsumatori i fundit ku e blen, llokumet e lirit janë më lir se domthon konkurenca 50%. Atë nëse tash kemi na lloj llokumen, nëse merr llokumen e lirit më shtretin. E krahason me një llokum të importit më të lirin, atëherë kuptohet që nuk është, ama kur bëhet krahasimi, do të bëhet i premium brendit apo i brendit mesëm apo i brendit ulët. Mendoni që produktet e importuara nuk janë ndonjë premium brand kështu jo, ose? Jo, kemi lloj-lloje, për shembull, na kemi Sempre brendin, që është premium brand, edhe kemi Buenavitën. Buenavita është 40% është më lirë se sa Sempre. Edhe në qovë se bëhet krahasimi tash, duhet bëhet krahasimi i mirë. Se edhe... Adekuat. Adekuat. Na kemi biskota shumë lirë, që një euro është në shqitje, po Sempre është 2 euro. Një euro të dhejtë, a më këtën. Këtu është esenca. Pse është kjo përshtypje të qytetarët, zoti Piraj, ngritja çmimit të konsumatorit? Po ballafaqohet qytetari me këtë, nuk është vetëm një lajm i përhapur, sepse Liridon, ne përmandëm rëndësinë e fushatës, zoti Piraj tha që qytetarët janë vetëdisu për rëndësinë që ka produkti vendor. Po mendoj që qytetarët tonë kanë një vedije të lartë në përzgjedhjen e produkteve dhe cilësisë së tyre. Atëherë diçka po ndodh këtu. Sikur po bëjnë një krahasim me produktet e importuara. Rrjetet sociale po e bëjnë vetën. Realisht në rrjetet sociale më të madhe po çarkullon kjo. Po e qetë dikush një fotografi trak, po e qetë në rrjetet sociale, edhe me miliona njerëz aty për këqyrin që valla koka ma prodhimi vendor ma i nalt. Ndoshta për momentin kanë qenë ma akcion i importit. Në moment, na kemi levizet e shmimeve që mundet edhe këtu me undol. Po pa tjetër. Apo kupton? Si do mos në prakt, festat e levizet. Prodhimi vendit është në akcion. Kemi shumë sasia, po për arsye të ndryshme, dhe gjithmonë ka aksione. E tash kur të bëhet apet për thëmë, kur të bëhet krahasimi, do të bëhet krahasimi të dy produktet, edhe importi, edhe prodhimi i vendit, të dyat në aksion, edhe të bëhet krahasimi. Po asë si prodhimi i vendit që është më shtret se sa importi. A mendoni që ka ndonjë studim në këtë aspekt që të dim realisht të vërtetën e tregut tonë? Po jo, i kam një fotografi që tu me prodhimin vendor dhe prodhimin e importuar për të parë diferencën e çmimit të tyre dhe interesimin e konsumatorit për blerje. Nuk ka studim adekuat, mirë po shumë bukur e cekis, zotri Dormishi. Është çështja se të ardhurat janë shumë të vogla, edhe qytetarët janë të orientuar ka produkti vendor tani më shumë se nga i importit. Ngritja e çmimeve të prodhimit, edhe të importit, edhe vendore, qytetarët dëshojnë vetëm atë çmimin, ngritjen e çmimit vendor, nuk e shikojnë atë çmimin tjetër. Përndryshe, të gjitha kategoritë që jemi këtu, edhe kategoria mishit, e çumshit, e konditurit,
të rizë, dhe më thonë, produktet vendore jonë për 20% më lirë se produktet e importit. Dë gjitha janë, dhe më thonë, më lirë. Edhe produktet e mishit o mirë, po, qytetari... A janë më lirë, zoti Piraj, në këtë kohë, në prak të festës, po, që kemi, apo e përherë? Përherë, është, e përherë shmash, përherë janë më lirë, përherë i kemi më lirë. Mirë, po, po thonë, për shkak të ndikimit kanë, për shkak të tardurave të vogla, ju dokën çmimet që janë shumë të mëdhaja. Nga ana tjetër, ne në Kosovë, si prodhues, nuk jemi, si të themi, të favorizuar, s'paku nuk jemi të barabartë në tregë. Kosova në 2006 e kanë nënshkruar traktatin e CEFTA-s. Prej 2006 nga gjithë vendet e CEFTA-s, pa asnjë taksë importojnë produkte në Kosovë. Ndërsa, ne edhe sot e kësaj dite paguim taksë në lëndë parë, edhe nuk e ka eliminuar qeveria, nuk është çështje qeveria aktuale, po të gjithë qeveritë, ne kemi ngritë këtë çështje për herë. Edhe sot e kësaj dite ne kur importojmë kënaqe, kënaqet që importojmë prej për pashtetat ose për konservat që i bëjmë, paguajmë taksë doganore 10%, ndërsa kënaqet që vijnë të paketuar me këto produkte si motra nga këto vendet e CEFTA, tani edhe prej Evropës, se edhe mesaja ka i fuqi, edhe marveshja tregtare me Turqin ka i fuqi, nga Turqia, nga Evropa s'pagujnë taksë, ne pagujmë, edhe i drejtohemi, jemi drejtuar qeverisë, jemi drejtuar Ministrisë Financave, në përmjet odës Amerikane, edhe drejt për drejt, edhe nuk e hekin taksën, është e pa kuptimt, dhe më thonë, nuk trajtohet prodhimi vendor ashtu si çdo duhet trajtohet. Nga ana tjetër, ngritja e energjisë elektrike, ngritja e çmimit lëndës parë, po i detyrojnë prodhuesit vendor me ngritje çmimit. Është detyrim, se pa tjetër duhet, se nuk punohet, pa pas fitim, pa pas mundësi për mi pagu pagat e punëtorve dhe pa pas para të disponueshme për investime të ardhshme, për ripërtritje në pajisjeve cilat ne i përdorim. Kam bërë ngritje globale, kam ndodhur që nuk është që na kemi rrit. A është treg, po normal, po na në tregun global jemi të mbarun. Edhe kjo, kur ndodh kjo rritja globale, sikur në vendet të ndërkombëtare fillon të ketë zbritje graduale, por në vendin tonë nuk lëvizin më këto, pasi të ketë një rritje çmimeve, nuk ka zbritje, më sikur mbetet ajo. Jo, ju lutem. Jo, për se na nuk jemi monopol. Pak nafta, çmimi naftës, u rrit 15.5% rrima. A për të pruni që të kuke? Këto janë sene që shteti jo në po ndërmen masa, dhe na po hje këtë njona, po punohë me bo një aksiana, po një zbritje, po po hypë këtë jetra që po të arrit me njerë kostën e përpunimit, prodhimit të ti produkti. Dhe tis po ki qara për të parë që ato. Ne nga asim me produktet nga jashin avin, ne nuk jemi atë shtrejt, produktet e qundë. Jo, asesi. Janë disa produkte që janë Maja Kravica, Dukate, Alps, më falë që pipot me janë emrat e tyne, po qmime tona që i kemë prodhus të në vendur, janë matë lira sa ta që i bingë. Matë lira dhe që ato deklarat, në ta din publi që jemi matë lirë. Matë lirë, është e pa vërtet. Korat, është qmime i prodhuesit aj që shqitet, realisht, më falë, sa përqend, do shta është pytja më drejt ju bëj, sa përqend ju e shqitni më shtrejt një produkt vendor nga prodhuesi që e mërni për treg? Ashtë kjo nuk ka nëj përqindje fikse. Në thamë me vetë, fatin që të tre para falë, që folim për rritjet të kostës produktit përshka këtë keqëtu në rëthonave, qohë për i pjesës të pandemisë, krizës edhe gjithë shka tjetë dhe më thamë, vetë faktin kër rritjet kostë në prodhe, ka me reflektu gjithësysht edhe kostën shqitjes, sërse nuk ka mundësi më rritë vishë në një anon kostë edhe mos me reflektu në shqipimin e fundit shqitjes. Qyshune nuk besoj që edhe këta e kanë rritë vishë margjën e vetë, po këtëri ju ka rritë kostë, këta e kanë rritë shqimimin. Njëjtë edhe pjesa e dyqaneve, edhe pjesa e dyqaneve është njëjtë e sa, ne bina pej qopi prodhuzve, qopi importuzve me shqimimin që e bina, ne kena një marë sakë të këmët e cilën të e përdurë për me dalë dhejtë e shqitja. Edhe ajo domës dëshmëresh është të ketë kategorit njësaj. Ka kategorit të cilët e ka 1% matë vogël, ka kategorit që ka 1% matë modhe dhe nuk ka nefa përqindje fikse. Në thonë, po vetëve tjo pasan qaj ndryshimi që mi në moment që ka rritje të kostës produktit. Disa prodhues e ngritën qështjen e diskutimit të qmimit të gjatë këtyre ditve, naturisht edhe në start-up javën e kaluar, i diskutuam kalimti ngritja qmimeve të produkteve vendore dhe u tha që tregtarët po e shfrytëzojnë rritjen e çmimit më shumë se sa prodhuesit. Si qëndron e vërteta e kësaj? Meqense ju përfaqësoni rrjetin e shitjes me pakic, po besoj që mund të na jepni një përgjigje në këtë aspekt. Unë nuk mendoj që qëndron kjo,
për shumë faktor. Mas pare, sen e parë që determinant shpimin është dhe konkurenca. Më thonë, nuk konkurenca në tregun me pakicë është jashtë zakonisht e madhe. Më thonë, janë 3-4 zinxhir shumë të madhe që ata detyrimisht e determinojnë edhe marzhën e njëri tjetrit. Fatmirësisht që këtë këtu dhëna për cilat na po flasim janë të publikume, sepse e kanë Ministri i Financave një raport ku publikohen pasqyrat financiare të krejt kompanive, do të thonë me çarkullën mbi 2.5 milionë se zgabaj. Kështu që asnjëna prej këtyre nuk shënon. Absolut marzhat e marketave nuk janë rrit për shkak të kësaj. Po çmimi është rrit për shkak që edhe tre parafolset folën për ngritje të kostos së prodhimit. Po kjo nuk mendoj që lidhet shumë vetëm me pjesën e prodhimeve ndërtuara. Po ka pasur aty lidhet... që e kanë gjujt pak përgjegjësinë edhe të rjetë e shitësve. Prodhues pikrisht, cilët nuk janë sonte në studio, po besoj këta mendimet i kanë pak a shumë të përbashkëta në këtë aspekt. Përqindjet, përqindjet, po vjen kesh pikërave, përqindjet, përqindjet. Ka disa markete që kanë shpenzuar këto. Do të thonë nëse ka pasur një X përqindje për shembull, hajde po them 10% për shembull, nëse ka pasur një moshë të produkteve, çaj 10%, prapë 10% nga vetë, do të thonë nuk është zgjuar çaja përqindje ose nuk është rrit çaja përqindje, do të thonë për përfitime të një ka ndikim, ka shumë ndikim të rrethia me pakicë. Unë po më vjen keq që po ndërpres korabin, po ka shumë çështje. Çfarë aspekti ka ndikim? Për shembull, ka disa bonusa në fund vitit që i paguajnë prodhuesit vendor, që ata bonusa janë shumë më të vogël për ata të importit, që nuk përkojnë në anën e tyre. Kjo është ndonjë hesh. Nuk po flas me ty, më pikërisht me ty, po flas për disa vjet. Pastaj, pagesat bonon shumë. Rrjetet tregtare me ato debit që i kanë ndaj prodhuesve vendor me ato para, blejnë mall të huaj, importojnë edhe atë mallin e shesin, i japin përparësi në rafte, i japin përparësi në çmim, në shitje, ndërsa shpeshherë na presim shumë për para, nuk është çështje vetëm e jemi, apo ka edhe të tjerëve që ka rast që për shembull dikush ankohet se edhe 100 ditë prej ditës shitjes nuk i kthen parat prej rrjeteve të marketeve ose prej shitoreve të ndryshme tregtare që janë në kënd të Kosovës. Dhe ato para, domethënë, i ndikojnë prodhuesit vendor se ai nuk e ka keshin, nuk mund zhvillohet. Edhe ajo koha e parave, kur i ke parat, domethënë para janë koha ka vlerën e vet. Edhe ka ndikime ndryshme. Ne shumë kishte me qenë mirë, sikur t'i kishim pas rrjetet tregtare transparente, edhe t'i kishim pas trajtimin e njëjtë, sikur që bëhet prodhuesve produkteve të importit dhe prodhuesve vendor. Nëse këta janë në gjendje, produktet e importit i paguajnë avans kur importojnë, atëherë çat avansin nuk na mundson neve. Në çështë aty ne ju vjen marsh 100%, edhe të nalet ta vjen 100%. Kjo dallon me produkteve vendore dhe produkteve të importit. Nëse aty ne vend 10% dhe neve 10%, le të jemi transparent. Unë absolut jam për një konkurrencë reale, edhe një trajtim real. Edhe nat kemi trajtim real ndaj rrjeteve tregtare, edhe tregtisë, edhe nat se edhe këta janë partnerë na i kemi këta. Partnerët tonë janë se nëpërmjet tyre na i shesin produktet. Nat kemi partneritet vërtet. Duhet kemi partneritet vërtet, jemi transparent. Edhe na që ndihmojmë ty nëse ju ndihmojmë, sa mund t'ju ndihmojmë, edhe këta duhet ta mbështesin prodhimin vendor, se duhet ta vlerësojnë se është e jona ajo. Edhe duhet na trajtojnë një vetë një çuç po e trajtojnë. Po jona, po konsumatori i fundit është i lidhur me vlerësat e këtyne. Po. Patyshem që na partner, për shkak të zotin Pia na punon 20 vite si kompani, nikosisht edhe me lidhje, domethënë edhe çmo thon në çit trak na arrit bashkë. Po. Dhe arrit bashkë me ne përmes kanaleve tonë shitjes. Përse e përket transparencës, unë mendoj që shumica e sanave që zoti Pira i potencoj nuk qëndrojnë, për shkak që për kundrazi te brendet e importit aplikohet marsh për shkak që investimet e tyre në marketing janë shumë më të mëdha se sa që janë te pjesa e prodhimeve vendore. Përse që edhe për juve që dalim me pas informat më të saktë, ne atë gatë që me ishpallos ato informata me juve edhe me po, tash në qo se ka... Që marketingu ka shumë rëndësina. Në ndërprej tash, që nëse më bëdhë vështë ta profundoj dhe në fundë, dhe mas tani e bojnë atë pa problem. A ka shqica me pakisë që të njëtën ku janë edhe importus, edhe ata prodhimet e veta të importit që i ka një para pagu, nëse kanë kushtë e tjera, na nuk e dina një gjatë tjilë. Mirë po, për shavu na e kena dhe rastet tjera që edhe prodhimet vendore i para paguina. Për shavu na e kena pjesën e prodhimet private label që na e para paguina. Para paguina, për shavu kena pjesën e qumshtave që cilën kam pjatë e para paguina. Në e blina ke prodhimin qumshtit që i kena disa kompani të cilët na kemi bo marrëveshje, që e para paguina, i prodhohet vesh për neve dhe para paguina. Një kësështë të mëzëtë i pjera i kena produkte të cilët na e prodhohet e private label për
qëllimet tona që i para paguina. Pra për të më thonë, nuk është kësish barë dhe ze, këtë kjo punë që për shambull është një komplet industri, dhe më thonë, e ka trendin e njëtë, këtë kategorit e njëta. Qysh edhe të prodhus, si këtë të dipile që edhe prodhus, dhe më thonë, nuk mundam me i bo këtë barabar, sepse edhe për prodhusve ka shumë laramani. Për shambull, ka edhe për prodhusve që nështë edhe kur i këshyër, për shambull, të qke pjesa perceptime, nga kena plët edhe shambull, kur për x prodhuse, për shambull, vendor, që prodhime vendore ka ma qëtaj se so super brende që ka dollë, për shambull, që e ka kopiu që atë brende dhe ka dollë ma qëtaj. Po kjo nuk do të thëtë që këtë prodhuse të kanë atë problem. Do të thonë se ka plët prodhuse që është shumë atë lije se so që është importi, që të të dhe kena 20% ma lije me sempre sa to. Po nuk munda me thonë që këtë prodhuse e kanë tajtimin e njëtë, edhe këtë prodhuse dhe me thonë e kanë problematikën e njëtë. Për që ato dhe kjo ka shumë dalime dhe me thonë se për këtë njëna me titës. Një sen të pjesa e krasu shmërisë, ku përmerë zëtë i pire që për shambull qa mozhë aplikuhën, dhe thonë, për informatave që i kena edhe në rjedhë, dhe thonë, kushtet matë favorshme i kanë prodhimet vendore në krasu me pjesën e importit. Tu janë ashkallu, në qofë se dikush pej retailave është edhe importus direkt i ati brendi. Sepse ajo ka mozhë matë matë tjera dhe kanë marveqe tjera me fabriken. Dikush i para pagun, dikush përmes garancionet bankare, dikush ka edhe fatet dhe pritjes, që na nuk e kena që atë informatë që fra marveqe kanë ata interne me zvete. Po gjithësëse letësime ka dhe përkroje ka, të brendet e mdoje për shumë ata kanë shumë fokus në një mashtë vetën, edhe investojnë shumë marketing. Qëto që përmenë, si pjesën e pozicionëve sekundare, si pjesën e aktiviteteve, si pjesën që të përmenë ata i ndojnë ato buxhete që për njëve që ajo është total një marrë që merët. Po edhe këto ka dhe plët prodhus vendor që e bojnë të njëjtë në gjohë, sëpse qështu dhe në rritë, për ndyqë nuk shimë bujtë edhe këta më rritë që përse nuk shimë investu në brendet e veta. Po prapë kërë i mërë disa prodhuse, është e që atë pasëshu nuk e ka fare. Po, do të kemi një blok të shkurë tërë marketingu, rikëthejemi sërishtë tutje në bisedën e studio. Vazhdojmë tutje bisedën e studio, këtu përflasim sepse prodhime vendore është me shpimin më të shtrejt në treg. Mund të nga thoni, Zotit Durmishi, kur flasim për cilësin e produkteve, a mund të ndikoj edhe kjo paralelisht në shpimin e produkteve të qumshtit? Oshtë të vërtet, kjo diferencë që ne për debatojmë këto jo rjeti marketeve, kemi debatu disare dhe që shna ka spjegu Ministria Tektis dhe Industrisë në zonja Rëzajtajdore, që është bashkëpunu se në kone fundit bukur në shoqatën tënë, i në bukur moti kemi përmenë ligjën e tregtisë mbrëmshme, të cilë me atë ligjë, unë shpresoj shumë që këtu mësmarveshët mes prodhuzve dhe rjetëve të marketeve, shumë të të zbutën edhe ndoshta një ditë dhe të eliminohen fare. Se ne po mundohemi që të bojmë edhe një bankë, momentin kur ne prodhojmë dhe ja dërzojmë një marketi, fakturën e qëjmë të asaj banke, e në pagun, pas taj aja merët me afatin e marketet të cilin, edhe për ne është një ndimis e madhe për prodhusin, shumë nëse kishëm e mujtën pagesa se të na keshi për mungon bukur shumë. Edhe njerëzit s'po kanë, po dhe neve s'po na këthejnë mrapa. Me faktura, ku përdojmë, na e kemë vive në freshi, na kanë dimuhe në sektorin e qumshit. Unë e këmë shprej minjoj ato, e falenderoj për zëmërsisht, gjysën e shqymështoreve, ka thonë, satë më në me prodhu bini, në ja partë para vogti. Po tjerat nuk e bujnë. Në nuk qëmë veç në vivën fresh, me që aji në ka thonë bere veç të unë, po nasë po unë i lonë të tjerat, po du të miqo dhe tjerë se... Ka dhe marketet të tjera, ndoshta që mund të shfrytëzojnë televizion e qmimeve ndryshe, sepse një produkt vendor, prodhim vendor, nuk shqitet njëjtë sikur se në Prishtinë, sikur se në Pejë, Gjilanë ose në Prizrenë. Jo, ne kemi jekë dhe marshën të cilën në ka jekë në atë bënusin, kemi në ullë qmimin për qaqë, sa e ka ullaj. Në rjetë e marketeve është njëjtë. Në rjetë e marketeve njëjtë. Ta është përfullim në zinjit, nuk përfullim në dyqanët e vogla, dhe më tonë se përse dyqanët e vogla, në dyqanët e vogla që na nuk i kena, po përshanë zinjit e marketeve që mi është i njëjtë, i një produktet. Dhe kvaliteti, cilësia, së mi thë, ne kemë teknikën maslutë të zhvillune këtu, këtë ke industri është të zhvillune maslutë, janë paisjet ma bashkohore. Ku
por gjo, unë kam leviz, sekretarë e shoqatës. E vërtet është që industria e ndërvit është ndimuar shumë, sidomos edhe nga institucionet e Kosovës, dhe thuhet që ka teknologjinë më të mirë të mundshme në prodhim dhe në cilësinë e gjithë produktit. Por natyrisht për të diskutuar pak edhe për çmimin dhe për të përdor konsumatori prodhimin vendor, ne duhet ta diskutojmë në detaje se çfarë si po ndodhet vërteta. Ajo se çfarë jam kurioze të di momentalisht është çmimi i një prodhimi vendor, në këtë rast i produkteve të qumshtit. Sa mund të shitet direkt nga prodhuesi për të ditur nëse po keq përdoret nga rrjeti i marketeve nga tregtarët tan drejt për drejt. Kjo është pyetje shumë e thjeshtë sepse zoti Hoxha vet prodhuesit than se tregtarët po na keq përdorin prodhimin në treg. Sa i përket kësaj na vendi është grabi din më mirë, se është në rrjetha dhe kurmat me tek ti. Po ne në momentin që ja dhojnë një produkt, rrjetë të marketin, ne e ka çmimin në faturë. Dhe inspektorat e tregut. A mund ta dim çfarë çmim? A mund ta bëjmë publik thjesht për 1 kg djat ose 800 gram sa shitet, sa shkon nga prodhuesi për të ditur sa shitet? Ka disa lloj djathnave. Ka shumë lloj djathën, shumë receptura. Djathin më të mirë. Djathin më të mirë. Se cilin nga ne e të mirë. Është të vërtet. Ishtë dukësh për me fitu dishka dhe që mështuere, 7 euro gjysë. Maksimumi, kilogrami. Jo 800 gramëshe, kilogrami. Por, kur të mash, a i merë një 8 litra qumësht. 8 herë 5, 14. Dhe më thonë 50 cent me marëm qumështin e freskët. Gati. Se jenë do pika gëmëvullu se që ndërmjetësojnë e marën për fermerë, ato e ftofe në detibin, në qëmështu e paplas, qmimin të cilat, disa qëmështu e marën me 50 cent, në tash edhe 53 cent. Nëse 8 litra qumësht, e bon për 1 kilo në djath, atëhere 8, 5, 4, 4 herë veç qumështi. Ato në dhëtë me ngritë temperaturën me naftë, 75 gradë. Jënë recepturat e cilat qiten pas të shtrydhe të hjeket, hjera, sa varet për qësit qumështit, sa bon shlinë, sa bon hjerë, është kërgjësi një problem ato. Dhe qumësht, për qumësht, e bon 1 kilo djath, me qumësht, freskët, nga se dhe qëkrun atër, qumësht i vërtet, dhe më thënë djath i vërtet, e ka amblemi, ne kemi bo një fëshat dhe kemi dalue djathën e vërtet pe djathët që ka me ndërhyrje. Se ka dhe djathën me ndërhyrje. Po du më të një mu pak, me ndyrë bimore. Në qovë se është me ndyrë bimore, djathje, atër është me i lirë. Në qovë se këj personin vjallë është të e bo djathën me qumësht ljope, me qumësht ljope edhe me ndyrë, do më në ljope, me ndyrën e qumështit, për paja heke me shqitë si buter, e mandemi ashtu ndyrën e që ke afera e vajtë palmës, që i thëshin vajtë palmës, po këtu edhe qeveria i koforit edhe medjat, që i thëshin vajtë palmës i dëmshëm. Po nuk është mërë vajtë palmës i dëmshëm, vajtë palmës nuk duhet të hudhët në produktet e qumështit, se të produktet e konditëris, të biskotat, po këtë buhet të bënë me vajtë palme. Me ndyrë bimore. Sa shitet nga fabrika për të ditur nëse tregtari po rritë çmimin shumë? Ta diskutojmë hapër sepse ka akuzat ishin të hapura ndaj tregtarit. Po, ama një të dinë konsumatorët e fabrikës liri që prodhimet e lirit nuk janë matë shtrajta se të importit. Dhe mon, ju thash, në biskota imi 20% matë lirë, në lokume rrëth 50%. Po, këra? Që e ku kemë korabin në shtatë si kujtorë, në cunë ku marrë dhe shenime, pa? Ne kemi përshamë dhe 30, jo një ko 7.000 artikë, është e pa mundë me ditë për të ditur, për të cilë është. A u shfrytzu, po? A u shfrytzu pa kjo situata, kjo që regulimi ekonomik nga pandemija, deri në ditet e sotme, nga tregtarët dhe nga prodhuesit për këtë lëvizit? Nuk e kemi shfrytzu, a mundën pak me ndalë me përqindje. Na këthejmi pak mrapa. Në pandemi, do më në që shkalloj pandemija, me rastin e pas përfundimit pandemis, fillun qmimet me urrit, përshka patëm vdekjen e njerës në gjithë globin, urrit në qmimet. Do më në prej mas pandemijës, deri tash, sheqeri është rrit në 70%, mili është rrit në 65%, milën, yndyrën atin rrit 70%, transporti që edhe qytetarët në ashtar kanë dëgju, prej Kinës, prej 1.500 euro ka shku në 12.000, 13.000, dhe në 15.000 euro një kontiner. Dëmon, kurse, a thamë, rrëth 70% ka pas ngritje në lontë parë. Ambalaja, maherët tha, edhe të produktit konditorike, ambalaja është në bërës, si që është ta sheqeri e mili, edhe ambalaja është rritë në 65% nga pandemija, se na i kemi pas dy ngritje, globale. Në ngritjen e pas pandemisë, përshkak që thamë s'ka pas njerë zanekni, du mon pat munges, edhe me luftën e Ukrajines. Në shkurt të 2022-ës, fillë e luftë e Ukrajines, u rritën derivatet, me rritën e derivateve ndikoj pat ngritje globale. Du mon ngritja globale,
prej pandemis deri tash ka pas rreth 65% në lon të parë të ambalosh, kurse prodhimi i vendit nuk është rrit për 65% 70. Na kemi pas ngritje 35%. Dhe mon, që ka nënkuptojna me këto? Nënkuptojna që prodhimi i vendit, po flas për fabrikën tonë, vetëm na u kanë ul fitimet. Dhe mon, nuk kemi rrit na fitim. Edhe me vetë faktin e fuqis punëtore që është rrit, dhe mon, rrugat e pas pandemis me tash, në gjitha fabrikat ju në rrit, sepse punëtori është një element në momentin që është që ka punë. A i vetë minë janë i kam me bo ato politikat e vetë edhe ti, me dojë mos kemi arrit rrugën. Në momentin e toksës, të na ju në rrit rrugat, sepse ka rrit puna. Në momentin tash të ka uzës mos bleni prodhime serbe, një kosisht është rrit puna të na, edhe po e shojnë punëtor që po punohet non stop 24 orë, edhe vetë po e lypin, domon, është rrit puna, po fitimi të prodhimet e vendit nuk kemi bo, nuk kemi shfrytzu rast. E shfrytzu rastin këtu në televizion, edhe në toks, liri nuk i ka rrit prodhimet e veta. Na kemi duru që ashtu, ndashtë edhe me minus, nuk i kum rrit. Po poplin e herë, folin lidhe pa lidhe, të një kini rrit toks. Na kemi rrit çmimin e biskotës sempre, pasi ka fillu i porti nga Serbia. Masi ka fillu, nuk e këmë bëhu në këto përhatër, po pse këmë doshtë me rujtë konsumatorin. Po, na herë, për rritët sociale, që ka përdi, nështë edhe kemi edhe armirë që dojnë me shvizu, e qëtë dikush një post, së du bo leta, po këmë tëmë për dezinformata. Po, rabje përmendi që ndoshta pak edhe kjo mungesa marketingu të produkteve vendore, Jo, na kemi shumë aktiv me marketing në për marketat. Në imi aktiv. Po, në qëfar kuptime përmandet, Zoti Hoxha, punën e promovimit të prodhimeve të importuara me këto vendore? Zakonisht brendet të mdoja, kam politika ma të mdoja të promovimit të brendetve. Normalisht që ata i kanë dhe kapacitetet ma të mdoja të prodhimit dhe detyrimisht e kanë edhe kostën ma të vogël. Sëpse janë prezente në shumicën e shteteve të botës, dhe më thonë, dhe krasu shumëria nuk me qenë e saj. Kjo dhe më thonë është kjo është ma shumë edhe përsa i përket pjesës të rritjesë dhe të imazhit brendit, për edhe pjesat e pjesa shqitjes. Më thonë promovim ma i madhë bëhat e pjesa e brendive të huja përshka që ta investimet i gamat moja. Po kjo, prapë thash, nuk dëmës dëshmërisht nuk është e krejt prodhus, sëpse ka shumë prodhus që e kanë shumë fokus pjesën e marketingu të investurin, shumë brendit e veta edhe në marketing për shqitje matë modhe dhe për promovim të brendit dhe të imazhit dhe atë ko pjatë e pjatë brendit që sot të jenë në rajonale për shumë e dhe Shqipëri dhe shumë e gjithë ka tjetër që investimet i kanë tipët fuqeshme dhe më thonë saj për këtë asojna. Vish më stojna që nuk jeni faktor në ekonominë e Kosovës. Jo, edhe të prodhimi i vendit. Sepse na prodhust në qovë se nuk na plasoni produktet e tona që ka për i prodhustve nuk pëtëm liri nuk e ka pos këtë fatë. Sepse jemi fabrikë që 38 vite, është gjenora ta 3, shumë në regullë. Po ka pos edhe ka prodhus që nuk e kanë shonsen me u konë të ekspozunë. Do mund përfulli para disa viteve, nuk ka pos, do mund shons me pos mallin në marketet e Kosovës, më zdrejtojnë aty, që s'kemi kërëshonë. Po në zinxhirët e marketet e Kosovës nuk e ka pos rastin me i pos produktet atyne, aty të plasume. E do mund më stojna që nuk e në faktuar marketet, sepse unë asë një kilogram biskot allokum, kur që akum shqit një konsumatorit fundit, gjithë, më unë e kum shqit në përmjet rjetit. Dhe më në qo se e kemi përkrojnë për juve, e produs kam e qenë ma mirë, kur e në produs ma mirë, ekonomia Kosovës, kam e qenë ma mirë. Po, Korab? Pa dyshim që është faktur e rëndësishëm pjesa e të këtis me pakic, më thonë, është deret e cikli, dhe më thonë, është që e hall ka, e cëla është prodhusi, tektari edhe konsumatori. Më thonë që është hall ka e një komplet cikli, më thonë, të të djetë janë shumë të rëndësishme. Në që ose njona për hall kave nuk funksionan, atëja normalisht edhe rezultatin shqitje këmë e qenë maj vogël. Qoftë një konsumatori pak naqën, qoftë një prodhusi mjë nëse i keshë edhe qoftë një tektari. Pa dyshim që rëndësia dhe më thonë është shumë e madhe. Dhe ishte më të ndëllijet e pjesë e sa në Kosovë, dhe më thonë, se sa i program prodhimit vendure, më thonë, pe i krejt e telave, dhe më thonë që i kemi marrë informatat
pjesa tashmë po flas për Viva Freshin për shkak që jam zyrtare e asaj kompanie dhe më me fol saktësisht me shifra, do thon 35% e komplet çarkullimit që e bën Viva Freshi e bën me prodhime vendore. Do thon është një shifër jashtëzakonisht shumë e madhe në krahasim. Do shumë e madhe është. Po, në çoftë rjetet e tjera, a janë të parafërta me këtë? Parafërta janë. Të parafërta janë. Të parafërta. Sot e kanë hapësirën e madhe bizneset prodhuese për të. Na prej vitit kaluam jena prezant edhe në mashtrinë e Veriut, ku jemi prezant me 58 dyqane atje. Do thon pjesëmarrja e prodhimeve vendore të Maqedonisë në çast zinxhir është 17%. Wow. Dushim, po, është dalim jashtëzakonisht i madh në përkrahje. Po çfarë ndodh kjo, domethënë? Fokusi edhe konkurenca është shumë e madhe në Kosovë, domethënë me këtu rritet e mëdha, domethënë që është një prezencë, është një mundësi shumë e madhe për prodhues me qenë prezant në komplet tregun e Kosovës. Po nëse ti merr 3-4 zinxhir të mëdha, ata bojnë dikon rreth 4-5% të komplet çarkullimit të shitjeve në pakisë. Kështu që mundësia është tepër e madhe ekspozimit edhe çasjes tek konsumatori i fundit të çaja pjesa e hollkës, domethënë çysh me afro produktet e juve të pjesa e konsumatorit, domethënë të pjesa e konsumatorit të fundit. Keni pas ndonjë përkrahje institucionale në gjithë punën e juaj, Poli Redon? Po, tash në vitin e fundit kemi marrë, është ka qenë paketa 2.1 dhe 2.4. Kemi marrë dikun subvencion rreth 200 mijëra, 100 mijë për marketing, 100 mijë për makineri. Është e mira për momentin, sepse mo qeveria nuk po jep mjete pa e ble makinën. Tash po thot, merr riportin në bankë, merr kreditin, ble makinën, montoje, lëshoje në punë, masi ta lëshon në punë, atëherë unë t'i kthej 20%-shin. Edhe për mua që kjo shumë është në rregull. Në është taburimi s'ka më konë regullë, sepse duhet pare në bankë. Na nuk marim kredi, edhe nga kjo që na nuk marim kredi, kompaninë që nuk marim kredi, si kur unë, nuk janë të mbështetur afare. Dhe me të anë, une, ma shumë këtë masën e qeverisë e sho si mbështetje ndaj bankave, që e u paguan kamatën bankave, se sa që i mbështet produsit vendorë. Dhe me të anë, ajo stimulim i sistemit bankarë. Poenta ku është, ta përfundoj. Po mirë, unë e përsho se ndërsa unë e smarë kredi, do më thonë nuk subvencionohëm. Kjo është gabim. Kjo është gabim. Unë e pajtuona, është gabim. A është gabim për qëtë po? Po, esenca, kryesoria është, sepse bujësia dhe blektoria në kohën e pas luftës, jënë, do më në dy sektorë cilët jënë subvencionu ma tepër, kurse këta dy sektorë nuk kanë qitë ndritë diçka. Nuk jënë makinerit, nuk jënë lëpt. Jënë marë pare për lëpë, shko kërkur në asë shtalë, asë kur gjohit, pëse i kanë që pare të tërka. E tash, esenë, do më në shumë është logike, pëse për të tëtë, maroje një shtalën, meri lëpët, viti ti inspektoj, qdo sen, do më në makinerin e këto, atëherë, edhe një 5% në fundit, në kanë bo obligim, në kanë donë kriterë, 5% që në fundit të qështi subvencionit, masi ti jepë rogat e punëtorve. Atëherë, qeveria ti në mund t'i qëtëporet në gjithë logari. Në mund kjo është, për momentin është shumë regull, po s'ka qenë regull, sepse kanë marë shumë matrapoza, kanë marë pare që ka qenë edhe aferë, edhe nuk i kanë investu asë makineri, asë mblektori, asë kërkun heqë. Të pjesë e mblektoriz, në më thonë, për informatave që kanë që përna posa në rëndë, në më njënë për faktore ka qenë dhe pjesë e pandemis, ku edhe shumë, në më thonë, i kanë shitë baktinë, do thonë, e lutë, masaj nuk ka pësuri për dizë, përse na këna pos vitin nga lumë një krisë të modhë dhe rajonore, do më thonë, Balafaqu dhe Maqedonia dhe Bosna, Serbia, Balafaqu që gjithë me pjesën e mungisës të qumshtë, do më thonë, dhe si kërësisht si pasoje e zvoglimi, do më thonë, të kapaciteteve për shkakt pjesë pandemisë. Këto nuk përdi, qa kësha deshtu me prej qeverisë, të produsit e vendit, na tash jemi të pagu të vëshën edhe të mjetet që nuk i kemi marë, piri telave. Do mërën, kemi shqit për shambull, kemi shqit mallën edhe na prej si më i marë porët, ose si marëm ato pare kur, ka për shambull blerës që ka bankrëtu, na kemi pagu të vëshën, na kemi pagu të atimin, kurse unë ato pare nuk i kom gjep, nuk i kom kontë. Adin, kjo është mirë të regulohet. Kjo ka qenë maherët,
në kohën e para luftës. Në... A ka arrit akoma prodhuesi ynë të ketë kapital për të menduar që ta zhvilloj edhe lëndën e parë apo ta prodhoj lëndën e parë, në mënyrë që të ikim sa do pak kësaj pjese se kostos e çmimeve të importit lëndës parë. Dhe gjëmë, të lëndë e parë të fabrika Liri është sheqeri, mili, yndyrnat. Mili është fatmirësisht në Kosovë, për ndryshe drithë në nuk pedi, bashkë krejtë në ashtë, nuk është problem i vendit. Për ndryshe për fabrika sheqerit kemi nevoj, në tokë kena. Sa i përket, po edhe produkte, edhe yndyrnat bimore, nuk do më honë që i vaj se yndyrnat bimore janë prej palmës, prej lullit djelit. Për lullit djel kemi pas mjëllëra para luftës sa dush. Po tash, janë masë shumë të vogën. Po, ose hiqë. Ka mundësi edhe lënda parë me u prodhu në Kosovë. Nështë nga sheqeri ju, po shumë të në tjera. Nuk është subjekt lënda parë i prodhuesve vendorë, i përpunuesve vendorë, sa është subjekt i institucioneve të shtetit, dhe më thonë, se nga praktikat botërore që i dim ne, dhe më thonë. Të gjitha këto lëndët e para kanë filluar prodhohen me stimulimin e qeverisë. Nëse flasim për sektorin e mishit, atëherë duhet të bëhet një stimulim, duhet të bëhet një rrjet, i cili do të ndikonte që të krijohet shumë më shumë kushte të mira për prodhimin e lëndës së parë. Ai pa dorën e qeverisë nga sektori privat është e pamundur të bëhet, se ne e kemi humb fondin e baktive, qoftë për mish, qoftë për qumsht, i kemi humb fondin e shpenzve, tani ka filluar të rigjenerohet një fond i shpenzve që nuk është as për afër i nivelit i cili do të duhej të ishte për të plotësuar nevojat e tregut në Kosovë. Dhe aty pa tjetër se duhet ky që në institucionet e Republikës Kosovës, sikur që ka ndodhur në vendet e tjera, normal se institucionet do të kyçen me financimin e kompanive private, ato të cilat do të shfaqin interesim të punojnë në prodhimin e lëndës parë, do të thonë në prodhimin primar të mishit ose të qumshtit. Ndërsa prodhuesit është e pamundur se prodhuesit sikur të arrijnë ta zhvillojnë kompaninë për përpunim, atër do të ishte sukses shumë i madhë, sikur të ti përcjellin trendet botërore të përpunimit të qumshtit, mishit, biskotave, gjërave tjera, atër do të ishte një sukses i jashtë një shumë i madhë, nga ana tjetër, shteti, dhe më thonë, duhet të arrisë interesimin dhe të investojë sa ma shumë që lënda partë fillon të prodohet në vend. Po, zote Durmishi? Në lidhër me këtu, pak kom një kritikën në qeverisë e ekspertët e cilët janë të punsuar në sistemin shoqëror, në institucionet të ndryshme, tanë kohën, anë kohën, se kanë kohë, me nejtë ato, ullën edhe me lipë rrugë. Pak dalin në teren. Blektoria, bujësia dhe në teren, nuk dhe zyre. Dhe zhjithët njëra adekfatu, në e shopë ministrë e bujësisë, është jurista, zdi që falë profesioni ka, për nuk është agronom, nuk është i lamis. Dhe të jeti kush i fushës? A dhe është i fushës për më mujtë me adi dhimëtën dhe për më mujtë me manipulu dikush me ta, se kërë e njefë një fush, shtirë është me manipulu dikush për stafit apo për dikuj tjetër. Dhe thonë, këto e qalojnë dhe nuk është vetë në Ministria Bujësisë, për në disa ministritë të cilët nuk i ka njerëz të adekuat në krye. Fondi elektoral nuk është që u varfënu shumë në Kosovë. Në fakt që u rritë kostoja për me majtë një ljopë, u rritë kostoja e për lëndës parë për atë ushqime. Me që Ministria Bujësisë është ka subvencionë, nuk është që përre ndurë kërë shpeqarë këj peci. është ka subvencionë në plera, se edhe plera të një shtetur shumë. Peci ke lufta në Ukrajinë që ishë importu bukur shumë plenë ato zotek për Ukrajinë, është shtetu bukshëm, fara është shtetue, nafti për traktoru shtetue, a i mos që gratë traktuar me 10-15 era, kërkush dhe në rogë punëtore. Gjitha, edhe ata ku peshohin qmimin e të qungtit pasaj që po shkën fejerme dhe në fabrikë, nuk për imbullën këtu shpenzimet. 1 milion euro tha për industrinë e qumshtit, ministri i bujqësis, javën e kaluar. Ka thonë për industrinë, pa i ka thonë për prodhus të qumshtit, se i ka dalashit për qëta, po thonë që nuk janë njerëzit adekvar për atë nëmi. Për cilësin e qumshtit. Për cilësin e është në regull. 1 milion euro për krejta? 1 milion euro për cilësin e qumshtit. 230.000 gjedhe janë në Kosovë. Shumë pak. A jënë shumë pak 1 milionera, burët ma ato, po dhëtë më shpëndonë. A jënë ka subvencionohen kategorizimin e qumshtit. Se ne po mënohëm që me mëritë standardet e qumshtit në gati, qëntash për qëntash, i kena matë mirët në regjian. Po na po mëndohëm, naturisht me mujtëm me qenë ma konkurent edhe në Evropë. Se na po përgatitëm një ditë, me hinë Evropë dhe prodhimet të ona. Na kemë barikadim për momentin, ne prodhimet me brjale 7 zore, nuk mundi qesëm jashtë Kosovës.
Po. Asni hap nuk e marrin organat tona që mujtëm në jetësu këtë drejtim. Ne kemi punë me disa agencione edhe për Holland, edhe për Gjermonie, për mes shoqatës. Kanë po studime, kanë këshyrë, janë disa smundje, që ta më një shërujmë edhe hjekun për i Kosove, na vinë në zezën për Serbia, për në qëtë dikush, vetëm me thonë që kë, në bazë të analizave, kjo smundje ende ekziston në Kosovë, që më ta balikadue, prodhimin tëmë, për më së mujtë më qitë jashtë. Jem ka, pak ka punëm këndë drejtim. Këtë arsye, ne që 10 herë, 15 herë, akum që është kresën Ministrisë Bujqësisë, për me pas një takim, me i debatue qëto problematika të cilat për neve për na pengojnë shumë, asë një herë, asë nga ka këti përgjigje, e le më më na fëtuën të akim që me ditë shumë. E vetëme për ministrive, jemi me ministrinë Rëzeta Ajdari, që i falenderojmë, sa herë kemi pas nevoj, në shka me debatu lidrë me këto, na ka pritë edhe mas dite, para ditë nuk e ka zgjetë orarin, gjithmonë kemi qenë një salë, dhe disa probleme i kemi zgjetë për mesajnë. Tash po presëm edhe ligjin për të këtine menshme, nëse mundën me bo me dim që ka kërë në pas problem për rjetit marketave shumë, se këtyne nuk ju konvenën për më nëjlon hapsirën e duhur prodhime vendore në bazë të ligjit që kanë regjioni. Do të që ndimoj shumë. Do të ndimoj neve shumë, se pas të asë një market nuk e leve raftin thotat. Me ligje ka që duhet me patë prodhime vendore. Kë nuk e leve, dhe në thëtë bire ti, bire ti, bire ti, që ka thonë në Viva Fresh. Bire që të këtu shete, nuk e pas një të njërë. Tjerë do të më shku mi lutë edhe të athetë kësi vjeti ki 12% bonus, vitin tjetër kush krejtet 14, kush krejtet 16, 16, 18, sa dënaj. Ndash me ta ekspozume, ndryshe, s'ka obligim, ndash ta merë, ndash ta merë. Pas të e vënesat në pagesa. S'po kemi e pagu pas të e fermerit, se na po më varëm, kej që po prëdhëm, peqenë në përjetet marketa. Ta më varëm pe ty në kurat të na edhe import, mi këthim rapa. Edhe kemë këtë problem të cilët e kanë po dhe disa që më tërë që më atëfërët që nuk jenë vetëmi në biznis që kanë sektorën e qumshtit, ata mbjetojnë. Për dhe që më tërë që kanë vetëmi në përfimtari për punimin e qumshtit, a e ka problem për pagesa me fermer. Së më më rrise, me qalu në rjeti marketeve, për të në balë se tja një 30 fermerve, atje nuk më një avja parët. Korab, jo e përmande që naturisht jemi pak sa të kryzuar me popatjetër, të ligjë për tregtim branqma. Nëse ne legjit t'il ka lënë, këmë konë shumë i dëmë shumë si dëmës për produs të veqëll. Përfitimet matë muaj kanë i posë shumë pak produs në dhej, të cëtë kanë veqenë gjendje me blejë kompja qatë hapsirë, për cëllën ti nuk ki mo obligime tjera për me mbojt drekt, kite dhe artiku i tjera. Kjo është jashtëzakonisht shumë shpresoj që nuk kom e kalu, sepse prapë se prapë fokusin ku na e kena, përshonë, na e kena disa kategori. Na e kena disa kategori që i kena super të fuqeshme dhe i kena disa kategori që nuk jenë prejku në fare. Që shumica kategorive nuk jenë prejku në fare. Që aty ku jenë fuqeshme, nëse njani për që të në produzve, dhe për tënë të një rjeti marketit, edhe blenë qatë hapsirë, atëherë nuk ko hapsim për produz tjerë. Që kjo kom e kufizu halama shumë produz të vezhjel. Kjo është shkatruse për produs të e mesën më të veqër. Êshtë super profitabili për produs të mdaj, që janë te për pak, të cilë njëri në gjohë, sepse na kina dhe raste të disa për shambull artikve, disa kategorive ku ka ndurë të gjona dhe pa posë një qëfare, ku i ka orë dhe ka subvencionu raftin pruvën e t'i blenë që ose te i largan këtë prodhime tjera, edhe ka mojë të regun që ashtu. Kena produkte, produkte që e ka mojë të regun që atë furë. Kështë kjo e që ju legjitimuhet pikresht që të një produzve të cëtë dojnë me posë monopol edhe cëtë më kanë me dytiru mas nëjëna krejtë produzve të vejnë. Po me tjerë, qëfar bëhet, pastaj dështojnë, s'kanë ku të shesin apo mbesin e në dyqanën të shesin? Vjen për shamë një produzve. Ju e keni parë, keni marë pjesë në përpunimin e këne... Në legjë nuk do ta lojnë, anave me posë kësi përfitime është një individit saktumë. Konkretisht për shamë, mëse jeti qumshtë për fullin për qumshtë. Në qofë se për shamull, së djenë disa lojët të qumshtëve, edhe vjen një produs për shamë, këtë rrasë drejna ose vita. Cili do po? Dhe dhe po, sa kushtë të me blejë 33% ose 30% ose 50% ose sa këtë, së do që ka më konë qatë kategori, edhe i vjen e sponsorizën për mes marketingu të blejë qatë hapsirë. Edhe në thënë, okej, nuk është problem, tjetë për delistujnë a krejt, e mojnë a qëto, e marëm për këtimin tonë, edhe në thënë, e shesu në komplet qatë hapsirë, pjesën e një bredit. Kurse krejt që mështarë tjerë, të cilët jenë matë vegjel, ata me automatizëm e hupin qatë dajtën e 100.000 konsumatorëve. Atëherë duhet jenë të kujdesh shëmë në atë se qëfar punoni në kuatër të këti ligjë, si do mësju që jenë pjesë të farë. Nuk menej që është tim diskutimë më në bosë grupeve punuse që i këna posë në të ligjë për të titë mërënshme,
domethënë nuk besoj që është diskutim ajo, po prapë se prapë domethënë mënyrë që nuk është në favor të prodhuesve të këtë prodhuese, jo të prodhuese, të gjithë prodhuese. Korab, një çështje që përmendet ju është natyrisht ne prodhimin e kemi të kufizuar, nuk kemi ne të gjitha produktet, shumica janë të importuara, por sa janë mundësitë se shihni ju për të sugjeruar qytetarët për të filluar prodhimin e produkteve të cilat mungojnë në tregun? Qysh edhe potencova pak ma herë, më thonë, problemi e të na qëndërën që përshon fokusi të prodhus të shumë në disa kategori. Përshon, una kena në ekstrem shumë prodhus të pjesa kategorive të ujit. Përshon, nëse na morëm kategorin e ujit me qitë leqë, më thonë, është mbi 80% në prodhime vendore. Të 80% apsirës e ujit është prodhime vendore. Me automatizm në do të më këthia tonë 30% mi dhonë hapsin të ujve. Në thonë, kjo është shumë dëmshme. Përshon, i ki kategori tjera, përshon, që është pjesa e lanjë, përshon, detergjentat, janë pastus për ploka, që shumicën e kanë dhe më thonë prodhimit vendore. I ki sapunat e durve, që shumicën e kanë prodhimit vendore, që i kalojnë krejta të tërë përçindje të cilat i përcaktën ligji. Po problemi është që ko kategorit e cilat nuk jenë të prejkon afare. Kurse shumë prodhuz, dhe më thonë, edhe halon apo shumë përnavim prodhuz të ri, edhe kur vinë, dhe më thonë, halon fokusohen në qëto kategori. Vjene dhe të dhe lamë, kur fillu me prodhuz një langë. Ku është target të edhe, dhe më thonë, ku e ka dënë, sepse të i ki, që a vedi, nishin prodhuz langëgjeve, së di që është do me depërtu në trekë. Kurse ko kategori, për shumë, që i farë nuk e në prejkën, në vetëm disa për ty në që mu i temi ma, për shumë, i ki komplet pjesën e postave, për shumë, shpagetave, fiteve, dhe nuk i jasë një prodhuz. Që e për dhe në do, për shumë, e ki pjesën e qokoladave për zire, për shumë, e ki pjesën e margarinit, pjesën e pelenave për thmi. Ta që nuk e në farët për ego, përse na, për shumë, jena si një shtetë ku halo, dhe më thonë, në realitetin dhe thmit e kena ko gjeni përsinit modë dhe krasin me rajone, përse s'ka produs më nga. Më thonë, më ne që njona pej sugjerimeve të nëshmonë me shtëri pak pjesën e prodhimit dhe në për kategori tjera, ku jo do më zdoshme është doshme me luftu me krejt pjesën e prodhuz dhe mrana, po me punkon që është të jetë, më thonë, në krejt kategorit në branda shti cikli. Me qenë se jemi ka fundi emisionit për ta përmbyllur gjithë këse, naturisht tha që nuk ka ngritje qmimeve, arsyet janë të ndryshme, besoj që edhe shikuesit kanë arriti shojnë nga afer gjithë komentet e ju aja lidhur me këtë, se pse me ndoni që qmimet si janë të larta, ndoshtë apo ndikon edhe standardi i konsumatorit për të vlerësuar këte aspekt prodhimin vendor, si do që të jetë letë vendosin ata, por unë do të kërkoja nga zoti Piraj Fushata Besabes, ka pas efektin shumë mas, sidomos për prodhuesit vendor, për qytetarët, për t'ju përkushtuar më shumë blerjes e prodhimeve vendore, por, ndoshta do t'ishte mirë menduar edhe aspektin tjetër, në qoftë se po thuet që s'ka ngritje çmimeve të prodhimeve vendore dhe madje jonë me përqindje edhe më të ulta se sa prodhimet e importit, atëherë si mundemi ne ta bëjmë një fushat të tilë për të promovuar produktin vendore dhe në këte aspekt. Por duhet të jemi realisht të sinqert në këtë. Po shumë thjeshtë është ajo, nuk duhet bëtë fushat ajo shijet market, më të vërtet unë përmëndoj se është ajo e dukshme, jonë ndryshime shumë mdhaja, ta marim shemë produktet e mishit, produktet e mishit që prodohen në Kosovë, 20-40% janë matë lira se produktet që importohen, që produktet konditorisht e thali Ridoni dhe vëtonë, lëkum jo është deri 50%, ato qumë si gjithashtu jonë, ajo është e dukshme, është e kapshme, mirë po e mirë kuptoj blerësin se më dë vërtet niveli i tardurave në Kosovë është shumë i ullët, edhe për çdo gjë që mund të blenë është më dë vërtet shumë shtrenjtë, i mirë kuptoj, asaj përket produktit vendor nuk ka, dhe më thonë, ndryshim matë, nuk ka çmime matë larta se ato të importit, po prapë se prapë, ka rritje të çmimeve në njërë generale, gjitha çmimeve, ka inflacion, ka pas vitin e kaluar, pa vazhdojnë edhe këtë vit, edhe pse kemi shpesuar se nuk do të ketë rritje të çmimeve këtë vit, prap disa çmime po rriten, po ngriten, zotë jedi pse, shumë po ka probleme në tregjet ndërkomtare, po shpresojmë se ka fundi vitit, gjysma vitit, kur e kalujem vitin 2023, gjysma në dytë, unë po shpresoj jem shumë optimist se ka me pas rënje të çmimeve edhe do të ketë përveç rënje të çmimeve rritje të ardhurave të qytetarve të Republikës Kosovës. Atëherë ato pak do të balancohen dhe do të jenë qytetarët më të kënaqur. Shpresoj të ketë këtu sepse është vështërsuar paksa. Sa i përket cilësis, une po marë përsi për të gjithë prodhuesit vendorë se më të vërtet prodhimet vendore kosovare jonë të cilësis lartë.
Unë për vetën tema asha kujtoham çfarë më blej. Kur ka të Kosovës, gjithë të Kosovës i blej, edhe nuk hezitoj me i marrë dhe kom shumë besim të gjithë kolegët, të gjithë prodhuesit kosovar, se ata bëjnë më të mirën që din, e japin kontributin më të madh që din, për me mbrojt edhe shëndetin e shqetarve, për me mbrojt edhe gjepin e shqetarve, po edhe për me i mbrojt edhe punëtorët që i kanë punësuar. Aty nuk ka dilemë. Do më thonë, për cilësi, unë jem i bindur se më të vërtet produktet më cilësore për momentin janë të Kosovës. Ndonjë produkt mos ta ketë shije, ndoshta të mirë, po cilësia dhe shije dallojnë. Cilësia është e nivelit shumë lart, ndoshta dikujt i pëlqen një shije tjetër, ajo shija është diçka tjetër, po sa i përket cilësisë, më të vërtet produktet kosovare për momentin janë shumë të mira, janë të nivelit më të lartë se sa që mund të flasim për shtetet e regionit ose edhe më gjerë. Unë ju falenderoj shumë, besoj që sa do pak arritëm ta elaborojmë çështjen e prodhimeve vendore dhe çmimeve të tyre që kanë aktualisht në tregun ton, sido që të jetë, në mbyllje të këtij programi natyrisht unë do të bëja thirrje gjithë qytetarëve të konsumojnë prodhime vendore. Faleminderit shumë, miru takofshim.